për histori realisht në qershor si vjet, lojtari i parë shqiptar që merr pjesë në European Senior Championship. Po, kam qenë i pari shqiptar që kam luajtur për kampion të Evropës dhe o konë kënaqësi e madhe për mua me marrë si i pari dhe loja sidomos nuk ka funksionu si kam desht, po për mua konë diçka emocionuese ku unë i si shqiptari i parë ose kosovari i parë që ka marrë pjesë këtë kampion dhe për mua ka qenë loja nuk ka qenë vend dytë, po vendi i parë konë vetëm me prezentu Kosova si shtet dhe me tregu botës se s'ka pas vetëm të lojtarët e Evropës, po ka pas edhe të Amerikan, Kanadez, Japan, që ka luajtur në atë kampionat dhe me tregu që edhe ne shqiptarët kemi lojtarët që mundën marrë pjesë më madh me ta.